Në të flasim në këtë qasë se për Enca Hagjine, cila pësoj një aksident vitin kaluar. Po si më qëllon mu, nuk e di. Jo, kësa herë më ka qëllu mu. Jo, por sa që ova sy që ka të mija, që të të shohë. Surprizohet. Surprize. Ka ndryshuar kohët. Po se në qëras shdo ditive të tjela gjyra, që është kjo? Jo, janë artistet në fakt që në qërasin vetë. Nuk përdoj një që. Me gjitha të si pasoj e të cili theu këmbën në fakt vitin e shkuar dhe ju në nështrua një operacioni këngtaris ju deshko të rikuperoj, pasi ka qëndruar rreth 2 muaj në shtëpi duke u kujdesur për këmbën e saj dhe nuk e ka patur shumë të lehtë në fakt Blerta kur e mendon se nuk bëhen këto gjëra me krye të çepit. Do ta publikosh këtë? Okej. Kurioze isha kot po kujdes. Megjithatë her pas here ajo mbledhte forcat dhe bënte make-up agresiv. Se që të bësh tjetër, kur je me këmbë të thyrë. Po, në shpi. Dhe publikon të foto e video për ndjekësit e saj her pas here, pra. Por, së fund mi ajo publikoj në Insta story edhe një video që të regon të rrugtimin e saj që kur theu këmbën e deri tek rikuperimi. Ishte e tmerrshme, shkroi ajo krahas postimit. Si fillim në video duket këmba e deformuar e më pas shfaqen pamje nga dita e operacioni shenjat e qepjes dhe pamje nga fizioterapia. Enca u tregoi i fansave vitin e kaluar se kishte futur shumë hekur. Kura. Ka ngrën spinaç. Kishte futur shumë hekura në këmbë. Okej. E pastaj u kërkoi. Jo, u kërkoi mendim pastaj, nëse duhet të bënte ndonjë tatuazh tek të hekrat aty të jo tek shenja që i kishte ngelur pas operacionit. Dhe se i dhanë përgjigje, i dhanë përgjigje. S'kemi marrë edhe përgjigje presi. Mojenca. Po këshu është vërtet një vajzë që zduket se ka patur shenja nga kjo situatë. Apo jo. Ka që luke shëndrimi ti. Apo të pëqen, është kënga që do të gjithë. Da që do të vija, okej. Mendova se po më pyet mua, apo të pëqen. Jo, po na pyet Enca neve. Apo të pëqen dhe ne i japim përgjigje kështu.